Gjatë viteve të diktaturës komuniste, shoqëria shqiptare vuajti veç të tjera se dhe nga dhuna e sigurimit të shtetit dhe mekanizmave shtetërore të dukshme apo të padukshme. Por tre dekada në demokraci, Shqipëria dështoi të mbante larg njerëzit e këtyre strukturave shtypse nga zyrat e institucioneve të reja të demokracisë. Pas studimit të një morie intervistash, anketash dhe sondazhesh të bëra rishtas, studiuesi Ilir Kalemaj thotë se lustracioni ka nisur tre herë rëmujshëm në vitin 1995, 98 dhe 2008, por asnjëherë nuk u krye në të vërtetë. Procesi dështoi sepse nuk u gjet një mekanizëm i efektshëm që ta ndante Shqipërinë nga e kaluara dhe të mbyllte tranzicionin politik nga diktatura në demokraci. E në fakt shumë shërbëtor të diktaturës tani gjenden në gjithë piramidën e administratës shtetërore të institucioneve demokratike. Që këtu ka munguar vullneti politik, pra nuk ka pas asnjëherë një vullnet mirëfillt politik për ta kryer këtë proces. Nga fillimi në fund, një dakordsi politike edhe një vullnet të sinqert, pra mbet fjalë jo thjesht për një ligj lustracioni, jo thjesht për një paket ligjore për të adresuar lustracionin, por për të pasur vullnetin politik për të ndarë nga e kaluara, për të dënuar moralisht krimet e komunizmit dhe sistemi totalitar, dhe natyrisht për të përmbyllur tranzicionin në mënyrë të plotë. Vullneti politik është ai thëmbra e Akilit në rastin shqiptar. Studimi thekson se për të hartuar një ligj të plot për lustracionin që të përmbyll tranzicionin shqiptar, nevojitet një konferencë kombëtare ku të sjellin përvojat e tyre organizata si OSBE, bazuar në shembujt më të suksesshëm nga vendet ish-komuniste të Evropës lindore. Por studiosi Kalema i thotë se asnjëherë nuk është vonë për të bërë drejtësi dhe për të forcuar institucionet demokratike. Përmbyllja e këtij procesi lustracioni do të fuqizojë shtetin e së drejtës në Shqipëri, thotë ai. Sot shifrat na tregojnë që ish-bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit kanë qenë jo siç mendoj më parë 15.000, po 10 fish i tyre, pra mendohet rreth 150.000. Është vonë sepse një pjesë e mirë e nomenklaturës politike është ajo e cila dhe në gjyqësor ka vazhduar të jetë edhe pas viteve 90, por në anën tjetër dhe nuk është vonë, sepse Shqipëria duhet ta kryejë këtë proces moralisht për viktimat e persekucionit komunist, për ata 500.000 shqiptarë që kanë qenë të dënuar me burg, kanë qenë të torturuar ose kanë qenë në kampet e internimit. Shoqëria shqiptare vazhdon të bashkëtojë me autorët dhe zbatuesit e diktaturës komuniste dhe në 30 vjet nuk u dënua asnjë prej tyre për mira vrasje, plagosje, vuajtje që ju shkaktuan shqiptarve. Në studim thuhet se askush nga komunizmi enverian ende nuk i ka kërkuar ndjes viktimave dhe shqiptarve për atë diktaturë kriminale, ndaj pa një proces lustracioni nga postet drejtuese të shtetit shqiptar të atyre që janë përlyer me krime gjatë diktaturës, që kanë hartuar dhe zbatuar platformat sekrete të sigurimit shtetit, që janë marrë me hetimin dhe dënimin për krimet e opinionit dhe mendimeve dhe me dëshmi të reme, nuk mund të flitet në Shqipëri për një demokraci të vërtet. Për Zërin e Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.